Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin në Shtypi Ditës dhe ju. Si çdo mëngjes së pari, do të bëjmë dije titujt kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në ditët përditshme që kanë mbritur në redaksi, në numrin e kësaj shtune, dhe dashnon 16 tetor për vitin 2021. Më pas të kemi mundësi që diskutojmë dhe të komentojmë për temën e ditës. Por nisim pasqyrë në Shtypit me gazetën Panorama, i kemi edhe në ekran, do të shohim zhvillimin kryesor. Ndarja e tapive, pronat me ligjin 7501, kush përfiton nga skema e re? Zbardhet skema e re për ndarjen e tapive për togat me ligjin 7501, cilat janë kategoritë që përfitojnë nga lehtësitë në vendim dhe kushtet për të regjistruar përfundimisht pronën. Ky është zhvillimi kryesor për kush përfiton nga skema e re për pronat. Partia Socialiste nuk pret për negociata, çon në kuvend ndryshimin e kushtetutës për vettingun, si mund të arrihen 94 votat. Çfarë parashikon drafti i qeverisë për ngërçin në reformë? Tri çështjet që duan votat e Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike. Vjoj me suplementin Panorama Plus, si çdo të shtunë. Në fakt, është ky suplement Panorama Plus. Zbulohet lidhja dy vjeçare e Valbona Selimllarit, fotot dhe detajet ekskluzive të romancës me juristin disa vite më të ri. Pasi Ilir Shaqiri rrëfeu tradhtin që për pak i prishi familjen, gruas italiane si intereson më ta mbështesë. Këtë suplementi gjeni nga faqja 13 në faqja 20, në foto është Valbona Selimllari me të dashurin dhe faqja parë e këti suplementi pra kopertina e Panorama Plus. Berisha në Korç me Foltoren, non grata nuk negociohet. Ambasadori e Shtetet Bashkuara të Amerikës risjell dokumentin, faktet janë të pamohueshme. Vendimi Partisë Socialiste, shkarkimi presidentit, kushtetuesia do të nisë gjykimin. Tenderet në SPAK, pra tenderet në strukturën e posaçme antikorrupsion, investigimi si u zbrazui në Fiers për të shitur energjinë gjatë verës. Së fundit jemi me opinionet dhe analizat e ditës sotme. Shohim shkrimin e parë nga Preç Zogaj, një mrekulli arti nga Yllka Mujo. Opinioni radhës nga Eduard Alimi, ish ministri i drejtësisë, vettingu 2022, zgjatje mandati i KPK-s apo i KLG-s, KLP-s dhe KPA-s. Pra KPK-ja, Komisioni Pavarur i Kualifikimit, Këshilli Largjësor, Këshilli Lart i Prokurisë dhe Komisioni Posaçëm i Apelimit. Opinioni fundit vjen nga Visar Zhiti. Kartela e dhimbshme e shkrimtarit Bilal Xhaferi. Opinionet i gjeni në faqet 22-23 nga Preç Zogaj, Eduard Alimi dhe Visar Zhiti. Por në brëndësi mund të lexoni edhe të gjitha zhvillimet e faqes parë të gazetës Panorama. Vjojmë me gazetën Tema në numrin e kësaj shtune. Shohim pra në foton kryesore janë Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Ndaljem edhe në shkrimin që e shoqëron beteja finale në Partinë Demokratike, avantazhet dhe minuset e Berishës dhe Bashës. Pra beteja finale në PD, avantazhet dhe minuset e Berishës dhe Bashës. Më një korik apo 15 tetor një ditë para Enver Hoxhës, kur ka lindur vërtet Sali Berisha, një histori e ish bodyguardit të vetë dhe çfarë thot vetë ai? Frangaj FFZ-u, i nxjerrin Bashës, ishë parashikuesen e motit për të sulmuar pas akuzave për oligarkët, nuk më mori një herë në telefon. Dëshmie rale intelektualit që vuajti 21 vite burg, në qelit e Burelit u njoha me Dom Ndocin, vëllan e heroj të popullit, nëna e të cilit dilte në tribuna me Enver Hoxhën. Gazeta publikon kujtimet e panjohura të intelektualit Uran Kalakula, ishi burgosur politik. I lezonit plota në faqet 10-11.
KPK-ja pra Komisioni Pavarur i Kualifikimit e gjeti gjyqtarin në Desart Avdulaj me dy makina të fshehura dhe huat pa justifikuara. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, Muli shpjegon pse dalin njerëz në kërkim në foltoren e doktorit. Premtimet e Ramës, a është Turqia raketa e satelitëve shqiptar në orbit? Vjojmë me opinionet, me Robazë shkruan. Përse Berisha nuk po guxon të thotë që do të shkarkojmë Lulzim Bashën sipas statutit? Sali Berisha po përpiqet të lexojë demokratëve që të marrin pjesë në foltore të plot këtë shkrim në brëndësi. Nga Andi Bushati, parlamenti si arenë betejë me fantazmën e Berishës. Lulzim Basha ka zgjedhur arenën e vetë për të zhvilluar betejën e tij indirekte me Sali Berishën, nisur nga vizibiliteti që i ofron, nga modeli tip përputhen që gjeneron audiencë nga avantazhi, edhe këtë opinion të plot. Tjetër shkrim nga Eduard Zaloshnja, përball murit 800.000 është Ramës. Pas zgjedhjeve të 25 prillit, Edi Rama u mburr se opozita nuk kishte shans të fitonte përball murit 800.000 socialist. Po për çfarë muri e kishte fjalën Rama, në qoftë se llogariten në faqen 9 edhe analiza nga Eduard Zeloshnja. Opinioni fundit nga Alfred Peza, ja pse Partia Demokratike do ta pësoj edhe më keq se PPSH. Lulzim Basha ka rënë në kurtin e propagandës së Sali Berishës, duke u kompleksuar aq shumë për raportet e tij me Edi Ramën, sa kërkon të mbushë mendin e demokratëve për të kundërtën e asaj. Opinionet i lexoni në brëndësi, por edhe shkrimet e tjera të pasur në faqen e parë të gazetës Tema i pa me detaje. Vjen pasur në shtypit me gazetën shqiptare, fokusohemi tek numri i kësaj të shtune, edhe në gazetën shqiptare, zhvillimet politike vinë si material kryesor. Zgjatja deri në vitin 2024, Rama jo negociata me Partinë Demokratike për vetingun. PD do të udhëj shqiptarët, Basha shëbat partnerët tanë strategjik. Ftesë e Ramës për bashkëqeverisje, Kreu Demokrat, Partia Demokratike ka vendosur të ecë përpara. Mobilizojmë qytetarët, por fillimisht të shkulim qeverinë. Në foto janë pra Kryeministri Rama dhe Kryepartisë Demokratike Basha. Vjojmë me dy opinionet e ditës, janë në pjesën e sipërme të gazetës shqiptare, nga Andi Bushati, parlamenti si arenë betejë me fantazmën e Berishës. E lexojmë edhe gazetën shqiptare, një opinion që e pamë në gazetën Tema. Frida është opinioni që shkruan Edison Ypi. Abuzimet me detyrën, Partia Demokratike kallëzon në spak krerët e energjisë. Kriza paditet kreu i OSHE-s dhe administratori i Keshit, Tabaku dhe Alibeaj, shqiptarët po vuajnë krizën e korrupsionit dhe menaxhimit. Shem tjera zhvillime nga aktualiteti. Shkodër parandalohet ngjarja kriminale, 45 vjeçari telefonon policin, prej ditësh po më ndjekin personat pa njohur. Suplement Bluetooth, histori dashurie apo strategji. Graniti hedh syt nga Fifi pas ndarjes nga e dashura VIP. Paqja me natyrën, mendimi i xhim mbi qytetërimin ekologjik frymëzon botën për të ndërtuar harmoninë midis të gjitha gjallësave. Emrat listat e reja të 1710 pronarëve gati certifikatat e pronësisë për lushnjën. Përfituesit e kësti të tretë ishtë për ndjekurit. Ministria e Financave hapat që duhen ndjekur për të marrë dëm shpërblimin. Mund t'i gjeni emrat apo dhe gjitha procedurat në faqet 22-23. Lëm pas edhe gazetën shqiptare, do të vjojmë me një tjetër të përditshme, radhës është gazeta Dita. Materiali kryesor është një material ekskluziv, pjesa e tretë, e kemi edhe në ekran, ditari sekret i Enver Hoxhës, pra ditari sekret i Enver Hoxhës sot vjen në pjesën e tretë. Shohim edhe disa detajet e tjera. Shënimet për vizitën private të Straussit, si mbriti në vendin tonë mysafiri shquar Gjerman, fjalia e tij e çuditshme në momentet e para. Çfarë ndodhi mes Shqipërisë dhe Republikës Federale Gjermane qysh në shkurt të vitit 1982?
porosit, si duhe i pritur dhe për cilë kryeministri Bavarisë, deklarata e Straussit, ai që nuk shikon synimet e bashkimit sovjetik në Ballkan, nuk është politikan i vërtet. Në brëndësi mundret zoni, vargjet e poetit Arben Duka, Enver Hoxha, o mos kishte lindur, o mos kishte vdekur. Nga Bardhosh Gaçe, Ramazan Bogdani, Arkive Kulturës Shqiptare. Universiteti nisë të hënën, detajet për të pavaksinuarit nuk ka mësim online, ja që duhet të bëjnë. Me të ke mundësi që edhe si të mdite të diskutojnë pra nisjen e universiteteve dhe çështjen e vaksinimit. Çfar ndodhi janar gusht me energjin, analize shifrave. Tani flasim për krizë, por të dhënat zyrtare tregojnë se prodhimi i energjisë elektrike në Shqipëri për periudhën janar-gusht të vitit 2021 ka shënuar një rekord, por ajo u shit lirë në muajt e bollëkut. Këtë analizë të shifrave janar-gusht me energjinë e gjeni në faqen 9 në Brëndësi. Përfundojmë edhe gazetën Dita, ishte gjithçka edhe në këtë të përditshme. Ndalemi pak shkurtimisht me një gazetë të përjavshme, Kushtrim Brezash, me disa prej zhvillimeve. Editorial nga Dhimitër Shtëmbari, në botë kriminalet e luftës së dytë botërore i dënojnë, në Shqipëri i dekorojnë. Dhimitër Shtëmbari është nën kryetari Komitetit Kombëtar të Organizatës së Veteranëve. Themo Vasi, hero i popullit, Skënder Çaçi, hero i popullit. Për çfarë duhet ta vlerësojmë Enver Hoxhën në kuadrin e 16 vjetorit 1908? Në kuadrin e 90 vjetorit të lindjes së veteranit të lanç, poetit dhe akademikut Dritroa Golli, poezi të zgjedhura. Pashtu së fundmi u zhvilluan me sukses të plot konferencat organizatore të veteranëve të lanç në bashkitë Ballçë, Dibër, Kuçov, Mat dhe Dimal. Përfundojmë edhe këtë gazetë dhe vjojmë së fundmi me Panorama Sport. Marrim zhvillimet sportive të ditës me futbollin në vend. Sinani bën me krah Vllaznin në daljen kampion. Legjenda e sulmit pra vyre Sinani shumë shpejt do të jenë në krye e mposhtin në Dinamon simpatike. Janë skuadra me fort, por do të gjejnë kundërshtar të karikuar. Eci më tepër me futbollin në vend dhe egzaktësisht me kampionatin shqiptar. Provokime me Covid, shehi përgatit kurthin për Teutën, Martini çudi si shërohen kaq shpejt te Tirana. E replikon treneri Bardhe Blu, nuk i rrezikoi lojtarët. Lukaku i Durrësit, Kubemba i mundim. Jave 5 e kategorisë superiore pra e kampionatit shqiptar të futbolit. Sot luhen ndeshjet Kastrioti Skënderbeu dhe Laçi Egnati janë 13:45, të diellën pra nesër luhen Partizani Kuksi në 16:45 dhe Teuta Tirana në 19:45 dhe të hënën luhet Vllaznia Dinamo në 19:45. Opinion nga Arsen Hoxha, jepini kohë sistemit VAR. Intervista Piro Dhima, si e braktisa Shqiprin me taksi, grekët masollën pasaportën në avion. Partizani Kuksi, Olsi Rama, koha përfitore. Demat duan triumfin e parë, zbardhen prapa skenat me kartonin e kuq të Taipit. Kategoria parë, byli si korabi, duel zjarri për elitën. Java e 5 në kategorinë e parë, ndeshjet luhen të dielën pra nesër gjithë në orën 14:00. Maliqi Erzeni, Turbuni Shkumbini, Tomori Apolonia, Butrinti Vora, Besa Lushnje, Beslida Bureli, Byli Sikorabi, Turbina Pogradeci. Shkurtimisht të fundmi dhe me zhvillimet nga arena europiane, kampionatet elitare në Europë, Milani në kaos, edhe Brahim Diaz del pozitiv me Covid, Pioli nuk është mallkim. Ekipi Milanit ka shumë mungesa për shkak dëmtimesh dhe futbolistë të prekur me koronavirus. Sot në orën 18:00, Lazio Inter, Simone Inzaghi, Borxhli Tares, por e mund. Juventus Roma, Mourinho kthehet në Torino, Nedved prisni surpriza.
Plasin Sheret, Sol Skjaer, Ronaldo dhe Pep Sterling zien Manchesteri. Pra tek United dhe tek City, Sheret që janë brënda ekipeve. Së fundmi në kampionatin Gjerman, Bundesliga, Leverkusen, Bayern, Muni, Nagelsmann i bëj për aspirina. Detajet nga kampionatin Gjerman, i gjeni në faqe 23 në brëndësit gazetës Panorama Sport. Ne përfundojmë gazetën Panorama Sport dhe përfundojmë gjithë pasyrën e shtypit për ditën e sotme, numri kësaj të shtune për datën 16 tetor të vitit 2021.